Rreth 1000 persona nga 4000 të cilët vuajnë dënimin e tyre me shërbim prove, pritet që të përfitojnë nga amnistia e fundit e qeverisë. Ilir Qafa, drejtori shërbimit të provës, shprehet se do të jetë kategoria e të miturve që përfiton më shumë nga kjo amnisti. Është përllogaritur një shifër e parafort, kuptohet, janë rreth 1000 persona në periudhë prove të cilët mund përfitojnë. Aktualisht mbikëqyrim rreth 4100 persona. Të grup moshave ndryshme. Grup mosha që përfiton më tepër nga kjo amnisti është ajo e të miturve. Qafa sqaron se nga amnistia janë të përjashtuar veprat që janë shpallur si prioritete nga qeveria, si vjedhja e energjisë, dëmtimi i mjedisit apo shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor. Tu duhet të bëjmë një saktësim që të gjithë personat të cilët janë në periudhë mbikëqyrje për vjedhje të palishme të energjisë, ose drejtim të automjetit në gjendje derë ose të padëshmi drejtimi nuk përfitojnë. Drejtori i shërbimit të provës ka sqaruar edhe procedurën që duhet të ndjekin personat që përfitojnë dhe me rëndësi në këtë proces është prokuroria. Kjo do të thotë që nis me identifikimin dhe me korrespondencën me organin e prokurorisë, organi kompetent për lëshimin e urdhrit ekzekutim të vendimit gjyqësor. Marrjes komunikimit zyrtar nga ana e prokurorit, arshivon dosjen e personave që ka. Nga amnistia e fundit pritet të përfitojnë mbi 3000 persona. Kriteret e caktuara janë persona të cilët janë dënuar me më pak se 5 vite burg, me gjob apo dënime alternative.